Në mbledhjen e Komisionit Hetimor për konvencionet e sterilizimit dhe check-upit në shëndetësi ka dëshmuar këtë të martë ishantari Gens Byrazeri. Menjëherë sa vonisi raportimin, Byrazeri u pyet nga kryetaria e Komisionit Albana Vokshi nëse ka qenë në konflikt interesi me ish-ministrin Ilir Beqaj për shkak të afrimitetit familjar, gjë e cila shkaktoi debatet forta mes kampeve politike. Pyetjet tua janë intimiduese dhe kërkoj një përgjigje. Kërkoj janë orientuese, intimiduese dhe sugjestionuese. Ç'është kjo histori tash? Kjo është turp. Ne thrasim dëshmitarin na ndihmoje, ne e përdhosim. Ri zorin mua, ore. Jo do ta ngri zorin, ç'është kemë të. Nuk të marr le fare ti unë. Mos ma ngri zorin, po ta them edhe një herë. Teksa vijoi me raportimin, Byrazeri pohoi se ka firmosur vetëm studimin e vizibilitetit. Jam dorëhequr nga ky komision në përfundim të studimit të vizibilitetit, datë 5 maj 2015. Ka përfunduar studimi i vizibilitetit, kanë dhënë dorëheqje për arsye personale. Këtu fillon dhe mbaron kontributim si pikë e dytë në pjesën e parë në komisionin e parë, pjesën e parë të punës të komisionit koncesionit. Sipas Byrazerit, ky standard shërbimi duhet vijoj. Tani kjo shkon përtej të agrit tim profesional, por mund të jap si opinion në nënbetim. Unë do isha për ta vazhduar me patjetër, sepse qoftë një ditë e munguar e këtij shërbimi është katastrofike. Në përfundim ai bëri propozimin se këto shërbime mund të mos vijonin siç janë bërë, por me afat shkurtra dhe të monitoruara.